Në linje, po. Tema është, një ditë më parë, Partia Demokratike mblodhi kryesinë dhe ka vendosur të japë 2 ditë kohë për të mbështetur kandidatët e pavarur për 6 bashkitë e vendit. Cili është komenti juaj? Tani, komenti im është shumë i thjeshtë, si një parafolësit e tjerë. Rama i ka ndezur motorët, i futi në provë edhe për i nxori në punë. Kurse Saliu është akoma në ofiqinë, edhe s'di çfarë vegël t'i vërë. Është turpi bot, më që është ky Sali me kandidat pavarur të varur. Ai do varu vetë Sali Berisha i pari. Po s'ka njeri ta varin, s'ka drejtësi këtu. Të marrin Sali Berisha Tiranën. O lali, o lali, jo. Ta harroj, o, ta harroj. Jo Tiranën, pa s'do marrë asnjë. Me atë mendje që kanë ata. Ata janë të prapë të dynjasë, ata ka lindur për të bërë keq këtij populli, ka lindur për të bërë mirë këtij vendi. Kështu që me Sali Berishën mos ketë frikë asnjë. Edhe unë të më çojnë atje kandidat me Sali Berishën pas fitimtar 100 herë, ma japi votën. Dava, ne më Saliu, ne me një tjetër. Ta bëjmë tjetër lali. Tani kisha diçka për shkarkimin e Erion Velisë. Me keqardhje sepse ka bërë një punë kolosale aty që ti ju e dini më mirë se nesër në rrallvim. Edhe pse sa ai tu u ndrytua Rama. Do thoni ju pse? Po dal një në kyç ai. Deri fajshme, pa fajshme, ai ka marrë 1 milion e sa vota, edhe është i votuar nga populli edhe këtu u ndrytua Rama. Nuk do të kishte bërë këtë veprim kaq shpejt, të paktën për Tiranën, për Erion Veliajn. Sepse këtu del kështu pastaj pa, dikush thotë që, oh, kjo është dorë e Ramës këtu tani. E futi në burg edhe tani se ndihmon e shkarkon. Po nuk u pëlqeu ky veprim i nxituar. Kurse për të fituar ka fituar, jo Tiranën, po gjithë Shqipërinë, si të gjithë andej. Tani kaq kisha unë, faleminderit, s'kem çfarë themi. Faleminderit, të diel të mbar, faleminderit që telefonuat dhe dhatë mendimet dhe opinionet tuaja. Presim të tjera telefonata, mendime dhe opinione pa humbur kohë, telefononi dhe bëhuni pjesë e mëngjesit të sotëm, minutat pa dyshim që lëvizin për temën e ditës, por të lirë për të dhënë opinione dhe mendime të tjera, qoftë edhe denoncime. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, cili është komenti juaj? Komenti im është shu, nuk fiton Sali Berisha asnjë nga bashkitë, ai nuk e di ku është vit. Po pse? Po sepse të po shikoj ti çfarë zhgërravite janë të gjithë ata të PD si ka atje, bre, ata nuk e di se si janë. Po vendimi që ka marrë të mbështesin në 6 bashki kandidat pavarur, si ju duket? Është një veprim, është një vendim i duhur apo duhet të kishte nxjerr kandidat në logon e Partisë Demokratike? Po mi mos si du, po ata pavarur kush i njeh ata, kush i njeh, duhet politikë atje, nuk duhet ashtu ore. Kush i njeh ata të pavarur, kush i njeh? Pra, sipas jush duhet një kandidat politik. Po patjetër, patjetër, po ata kanë frikë të dalin atje, se ata jo të tonë të djallosur, a mund të dali ai Flamur Noka, po Sali Berisha ta marrë vetë Tiranë po duhet aty të tregohet burrnia. E qartë. Mirë, unë të falenderoj, faleminderit. Presim tjera mendime dhe opinione pa humbur kohë, mirëmëngjes, mirë se erdhët.